a hin në xhenet mos falsi namazin. Op, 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 op. A që nuk fa namaz, a ka hisë në xhenet. Përgjësën, përgjësën, po, përgjësën e kemë përqedimin, dhe gjonë e du të mi namazet farës, ashtë, bravo, ja, shumë, ashtë. Namazet e kam përqedim për namazet farës, se namazet vullnetare sënet, po i bane shpërblete, nëse nuk i bane, nuk dënush. A për farëzët, ke djetarë, thëjtë me emë, ti du të mu dënu. E ta shke dënimi, a dënot pak, a dënot shumë, ka polemik të djetarët. A që nuk e falë namazin, a ka isë në gjenet. Kështë ka thotë për nga mirë allat, për gëzone se kush i falë 5 kote namazit, 5 kote, jo për sunetet, jo namaz nate, jo na file, dhe largohet nga gjunat e mdoja, do të hyjë në gjenet nga cila dera i dëshëran. Kjo aditën e ka vërtetu Sheikh Albani, edhe aditën e Sheikh Vërtet. I ka dhonë, mishë të ndunja, për kanë, a e cile i falë 5 kote namazit, e që nuk i falë? Për nga mirë allat ka thonë, dëllimi mes neve, edhe të tjerëve, mos besimtarve, është namazit. Kusht e le namazin, kjo ka dollë për fejes, nuk o besinar. Rëzik i madhe që nuk e falë namazin. A do një me dit një sahabi që le thotë për një njëri e dit që ajtë s'ka falë namaz ka një gjenet. Për posë të janë nuk e dit duke që mund me një gjenet pa falë namaz. Sahabe, që kjo Resulullah. Kusht, thotë kjo Ebu Urejra. Thotë një sahabi është futë në gjenet pa bosejgjde. Për posë të janë nuk e dit duke që do të futë në gjenet pa bosejgjde. Kush është ky? Thot ky sahabi quhet e ka emrin ky sahabiu Omer ibn Thabit. Çe ky thot në luftën e Uhudit erë s'ka qenë besimtar. Ka qenë nga pola mos besimtarëve. Ka ardhur tek pejgamberi Allahu ka thënë du marr me luftu me juve kundra aty e tjerëve. Thot ti a beson mua? Thot jo. Ti do të më beson mua më fakti, pastaj mundesh me ardhur me luftu me neve me bogjat. Atërë tha e pranoj fejen. Pas e pranoj fejen, ata nuk i dishin tjertë. Pranoj fejen, dhe i sakurenen, e gjetën plagost, me plak të madhe. Edhe ju afruan dhe i thanë, qëfar halën dhe qëfar derti paske pas që kanë plagost. Thot, që ta që ke kibo, që të lodhen, që të mundin luftën, e kibo për shak popliton, popliton dhe mek, na, mas besëm dartë kore shte mekës, apo u rejtën dhe i fejes Muhammedit. Thot, jo, unë e kam përqafu islamin. Që e të bindë dhe kam përqafu islamin, të të në. Shka? Të tja, kam përqafu të islamin. Pas taj, thot, vdic, i treguam rasin Resulullajt, më tha, që kjo është nga banorët e gjenetit, dërsa thot e Burera, që kjo njërë vetëm për këta kam dëgju, se që kjo kam i gjenet pa bësejzde. A dhe që kjo arë që të otë, se kjo s'ka pas ku, për qatë periudën kër ka pranu fejen, s'ka pas shumë vakshon kjo. Min një kaj luft kjo. E da në mre luft dhe sa ka zgatash, nuk e di. Ka zgatë gjysora, një ora, dy ora, tre ora, katër ora, pesë ora. Në nësaj ditës, kjo ka arra minjë rëshet. Kjo arë si tuat. Ama na, familjet e tona, musliman, babalart, ogjallar, libra, fletushka, materiale, e zoni, thirë, non stop. Ogjallar, kjo qo goja të kalëzun se pa namaz problem. Shetani, si ka arra sejtë dhe ademit, që si ka arra sejtë gjenem për gjithmon, të asë njërës do mira Allah o gjeleshanu. Nuk i di që fara syti, ti së mushmarë si tu vete. Kjo arë si tuat. Se kësë ka posë ku, edhe për shdo njëri cili nuk ka qenë besimtar, e pranon fejen një njërë, pasi që e pranon fejen, masi që e kësha detë, s'ka momente ma maki 10-15 minuta, duke e deshtë alonë dhe ndronë jetë, që kësë shkon me iman gjenet, se kësë ka vakë, ama ty prikur që ki thonë shadetin, me javë, me mujë, me vite, ki vakë për dunjo, ki vakë për qepin tanë, edhe zvanë me fëna masë, dhe zë dhe dashur një pikpytjet ma dhe ti, a ki isën gjenet as ki isën. Jo që gjenit është ndërën tonë, ja nuk ka. Gjenit është ndërën Allah, gjërshanë. Mirë pa Allah i ka dhënë do shenja, i ka sëqaru disa sene, nuk i ka lënë pas sëqaru. Andaj, mos e zvaretni, mos jepni rëgja vetës juve, se pa namaz më i mishku në gjenet. A, keni frikë, mos jo zonë e vdika pa falë, namaz. Normal, na jemi të falë për namazet farze, për namazet afile, flasë me patatë të setë, ma janë eduku, janë kalit, janë skalit, mo duke falë namaz, nuk ikë namazi kur njerë. Këta njerës duhet më ngritë, nivel pak mu avancu, edhe me falë namazin, me shtu dozën maksimal, me falë namaz, namaz nate. Mojën men, dhe mek, a i në gjënët mësë falë se namazit një pikpytje madhe, pikpytje madhe, ka djetarë të cilë, thëjnë, po, është gjëna i madhe, kjo e petë të futët, mirë, po, këtë djetarë thëjnë, mojën men, ka i gjëma dhe ujdi, saj që nuk e falë namazin, të këtë djetarë, këtë njëri është ma i keqë, edhe ma kriminel, saj që vjedhë, saj që pjalkualë, saj që banzina, edhe qaj që mbyt njeri pa të drejtë. Kjo është me pajtime në këtë djetarëve. Vetëm ka mejtë rëndësia dhe pojenta, a ka isën fejë, a s'ka isën fejë.
aja është do të jetë me ne ose me ne. Çe këtu ka më polemike, ka na do të mora tash kohë më rrezikshme më vështira. Mos na zonë vdekja edhe ne ti bëjmë bajram vetas, se valla pasa këtu pak lloft mujna më shpëtu. Çysh me çfarë ndërgjigje ti e bën, mos më fal. Ke nuk fal, ose për ata të cëta xhirojnë nuk falin. 18 to, 17 to, rreja xhirushën pa hangër, pa pi, nuk ja afrosh bashortës tone, 10 takika be namazin nuk merr. Edhe shumë është e lehtë pa parë. Hiq, shumë letë është, letë knoqët, shpirti ratot mrena, ratot, ha? Për ndryshë kështu rebelohet shpirti, ha? Për ta dhe ka probleme njerëzit, ha, s'mon Allah, shumica që kanë probleme me se gollë, me mërzia, me stresë, me vezvese, për mjevdekja, ku diqka, ata që nuk falin namaz. Se çat momente ka thënë shejtani, fal namazet, namazet knoq, knoq dynja, knoq natën e vorrit, knoq ditën e gjykimit, edhe ki arsye dhe namazet del përballë madhrisë Allahut, o Zot, ky ka fal namaz, shtynën xhenmet me rahmetin tanë.